para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Ndonë se mendohej që epoka e tij e famës të përfundonte pas çmimit si fituese edicionit të dytë të shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Po flasim për Luiz Ejllin, I cili vazhdon të jetë një fenomen në rrjet dhe I pëlqyer po një lloj nga publiku shqiptar por jo vetëm. Madje, edhe këtë sezon emri I tij është përfolur shumë nga banorët të cilët duket se janë në konkurrencë për të ndjekur strategjinë e tij të lojës. Dhe meqense këngëtari për përflitet gjithandej, surpriza të cilën e zbulon vet ai është rikthimi në shtëpinë më të famshme. Lajmin e ka bërë me dije këngëtari në Korç në një nga koncertet që ka mbajtur. Luiz Ejlli ka shtruar një pyetje kundrejt publikut, duke lënë të nënkuptohet që do të rifutet në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Me datë 16 mars, I bie shtun, gjeni se kush ka me hyrë aty, dëgjohet të thot Luizi, ndërsa turma elektrizohet me një herë.